Presidenti francez Emmanuel Macron bori bujavën e kaluar ku sugjeroi që liberalizimi i vizave të Kosovës i vendosur të hyjë në fushi më datën 1 janar të vitit të ardhshëm mund të rishikohet nga Parisi dhe Berlini nëse Prishtina nuk është në linjë lidhur me tensionet e vazhdueshme me Serbinë. Por Euroactiv mëson se Gjermania do të përmbajë afatit kohor fillestar duke sugjeruar një divergjencë në qëndrim midis dyshes franko-gjermane. Kosova ka qenë subjekt i masave të BE-s pas rritjes tensioneve në veri të vendit, një rajon i banuar kryesisht nga serbët etnik. Në nëntor të vitit 2022, serbët dhanë ndërreshje masivisht nga pushteti dhe institucionet lokale për shkak të kërkesës që të gjitha automjetet e Kosovës të vendosin targa të lëshuara nga Prishtina. Kjo do të ndikonte tek disa serbë etnik në veri me targa të lëshuara nga Beogradi, të cilët jetojnë në Kosovë por refuzojnë të njohin sovranitetin e saj. Zgjedhjet u mbajtën në muajin prill për të zëvendësuar ata që dhanë ndërreshjen, por serbët refuzuan të merrnin pjesë ose të votonin pas thirrjeve për bojkot nga Beogradi.